Mirëmëngjes, mirë se u rikthyet në program. Në program na është bashkuar edhe zoti Demi. Se më ku ika, nuk ika si po, sishe për udhëtim jashtë shtetit. Si ishte pjesën e parë, erdhe tani sepse edhe ti nuk mund ta humbje këtë histori. Patjetër, patjetër. Mund të humbi as në orën, po nuk e humba. Po ja humbe në orën, një herë që vjen ora ti e humbe. Po do e kemi prapë, se na premtoi që do jetë në intervista të tjera. Po mirë. Për momentin do të shkojmë në Gjakov, sepse do të lidhemi atje me Marian Gjuqën, i cili bën një profesion që mua më duket i vjetër për kohën që është sot. Është riparues kasetofonash. Dhe pyetja e parë që unë kam bërë është, ekzistojnë ende kasetofonat? Dhe më tha që po, janë shumë të përdorur. Kasetofon, mos është fjala për radio të makinës. Te përdojmë pjesë, marveshje fjalë. Kasetofona, radio, kasetofona të vjetër. Përse se të gjonë njeri me kaseta. Ja do t'a pyesim, do t'a pyesim. Zoti Marian është riparues kasetofona shpra dhe ka një histori shumë të veçantë, sepse zanatin e ka mësuar, e ka vjedhur nga daja e vetë, por do t'a kemi edhe një rëfim për jetën e ti. Është baba i 6 fëmijëve dhe në jetë i ka ndodhur disa fatkesi që nuk e kanë penguar që të rrisë fëmijët të bëj këtë punë, që e ka dhe të vështirë ndoshta për ta bërë, sepse nga fatkesit që i ka ndodhur nuk i ka disa gishta të duarve dhe ai vazhdon ende të riparoj kasetofona. Po se çfarë ka ndodhur, se si ka qenë ngjarja dhe rrjedha jetës së tij, do na e tregoj vetë zoti Marian. Mirëmëngjes, të përshëndesim dhe një herë. Mirëmëngjes. Edhe na ju përshëndes nga zemra. Tani si mi qik me sjarimin e kasetofonave, radio ishin? Qfar janë, tamam? Ata janë grundika C9000, C6200 edhe mrenë shkojnë me numërën. Tani po vazhdojnë me shumë... numërat, na bërë me lëmë se qikë për para. Ne, në Shqipëri, kasetofon, i themi, i themi këtyre me dëgju kasetat. Me dëgju kaseta. Domethënë, ka akoma njerëz që dëgjojnë muzikë me kaseta. Po, ka shumë, edhe janë lypen shumë, edhe kushtojnë shumë shtrajt, kushtojnë. Po, vërtet. Ashtu, zëve është një lloj rikthimi në nostalgjia, si dhe po, ka qenë një teknikë shumë e fort, ka ndalë sëria ma fort të ma që ekziston, që është më kanë thonë të vjetrit, edhe njerë se kanë lidhe me këtë grundika, në fabrikën e grundikit në Gjermani, ka ndalë një sëri shumë e fort, të cilët kanë qëndruar shumë gjatë, nuk e në prish. Mirë shumë, mirë. Pra, është një loj pasioni i ri. Pra, ne kujtonim se ishin kastofona makinesh, janë kastofonat e vjetër për para, po. E vjetër, do... Ata që edhe registronim zërat në shtëpi, edhe ata që kthenim kasetën edhe jep në sërish. Pra, ka një ri këthim në... Në ko. Si që ishim dje me Eda Zarin, që tam historinë e vinilit, ta kjo është një ri këthim të kaseta. Edhe më i befastishëm, se mund se prisja për shumë, po ja që... Dhe pas ka treg pune. Ne kemi kapë. Zoti Marian, kur e ke nisur si profesion? Unë që është i vogël, kur kam qenë i vogël, me dojnë tim, të po marak që shtonë të ngu muzikë folklorike me qiftili, edhe prej aty të ka morë dëshirë vullnetin që të punoj me grundika, me kasetofona, radione, televizionë, kam punu në të ko, dhe që shtonë, më ka përcjellë puna. Më ti riparon pajisje elektronike, po i quajmë, kur kryesoret janë kasetofonat. Po, mas e shumë të mirën me grundika. E, kuptoha. Ndërko, e pash që ishe i dhënë edhe mbas vegleve muzikore, mbas muzikës folklorike edhe këshu. Nuk e di, je i zotit të luash tani me çiftelia, po jo, me që e ke dhe mbrapa. Po, do ta kemi, do e kërkojmë pak më vonë që ta mbyllim me muzikë të paktën. Okay, mund në fillim do doja që ta pyesja pak zotin Marian për historinë e tij të jetës. Zoti Marian momentalisht është me duart e gjymtuara, me shikimin e humbur nga një risy edhe me dëgjimin e humbur nga një risy. Duke sikur gjithë janë mbledhur tek një person që nuk është dorëzuar as pak që të vazhdojë jetën e tij dhe t'ia dalë në jetë. Por ne duam të dim se çfarë ka ndodhur me ty, zoti Marian. Çfarë ka ndodhur me duart, me dëgjimin, me syrin? Me pika shumë të shkurta, ka qenë ajo histori shumë dhimbshme në vitin 1979. Menon ma që shorë të vitit 1979, kur isha fëmijë i vogël, prej bombes, pika, ka qenë një gjore shumë e vështirë, dhe e kam humbër syrin e majtë, gishtat
i kom të lindum, i ka shte gishtat, edhe këtë gisht në dyrës gjatë i kom të lindum, janë gjithsej ka të gisht lindum, edhe këtë gisht këtu ashtë i lindum, vetëm kjo ashtë i oftë, vetëm njërë një gisht ashtë. Ja, kupto. Pra, ju keni qenë edhe, duke lujtë si fmi dhe keni hasë në i bombë? Thashti, unë e thash, ka shku ajo ishte i dhimshme. Ka shku, e kam të regu në store të shtorë që në program. Që ka me bo, njërë duhet gjithë për me falë, diçka. Po, sa vjetë që ke qenë? Kam qenë 4 vjeqësore, 6 muaj. 4 vjeqë e gjysëm, ke qenë, dhe mëndë, kur ka ndodhë kjo histori. A mund të rikujtosh, dhe mëndë, që ka ndodhë konkretisht, si ka qenë historia? Që fëse nuk të rëndonë? E historia, unë e du shumë të vërtetën, po e kom të rëgu ma heret. E për ka qenë histori shumë dhe vërshme. Se ke të rëgu të ne, prandaj. Prandaj po të pysim. Edhe, qështu tash, ma kanë dhonë ata edhe, që ka po, kam qenë, nuk kam dëshirë tash me spjegut për dytën herë, për asy se preken, ndoshta preken njerëzit qështu. Të prek edhe ty vetë si një ngjarje që të ka ndodhur aq i vogël që ti sot edhe mund mos e kujtosh vizualisht ashtu siç ka ndodhur, por ka lënë gjurmë, ka lënë shenjë të mëdhaja tek ty, të cilat si duket të kanë ndikuar edhe në profesion, edhe në jetën, edhe në rrugtimin tënd apo jo. E vërtetë, shumë e vërtetë çka thua ju. Zoti Marian, po me dëmtimin e veshit, çfarë ka ndodhur? Ka qenë nga e njëjta situatë e bombës që ka shpërthyer? Jo. Jo. Veshin e kam të humbur nga forcat serbe, kur na kanë dhënë neve mua dhe dojmë tim edhe Fadilin, mësuesin Krist, i kemi këtu në fshatin kursor, forcat serbe na kanë rënë në mënyrë barbare. Po për çfarë? Ju kanë dalur dhe ju kanë rrahur apo? Edhe kjo është edhe mshme, parësi ku më kanë dalur mund vitin në fund 97-ës, për gishtët e mi të cilat mi kanë po të këputur gishtat, edhe ata kanë mendu se unë e jem kun u qëke në drenis, apo në përkaz, në luft. Që i ke humbur në luft? Po, të dini në shtarë, të mendua në shtarë. Në fillim, po, në fillim. Në mendua ta se unë jem edhe në filistor, po u qëke dhe jem lindu në drenis, mi kanë këput serbet. Edhe jam atërtu dhe ra një barbore për gishtët e mi. Ndërko, ju zëti Marian, nuk ishit pjesë e UÇK-s, ju ishit me statusin e invalidit. Jo, se kam qenë përsen me astikrizume si hemëri, jam rritë me shumë veshtërsi të jetës sime. Edhe jam rritë si edhe në vrofni, por mirë po dëshuria që kam pasë gjithmonë për familjen time, për nënën time, për prindit e mi. Pra nga raja barbare, ju thoni që kanë ndikuar në humbjen e dëgjimit, a shumë ju kanë goditur. Po, me sende, nuk pati ndo një komunikim, nuk pati nuk ishe dikush shumë i smur. Po, kam pasë edhe traumë, kam pasë traumë psikike, kam pasë shumë, kam qenë, që dhe mos, minëherë mas duhtës, kam qenë në Shqipëri, për trajtim, mjekësor, kam qenë shumë, kam qenë i humbër, kam qenë, edhe s'kam menduar kurit në timit që do të martohem apo do të krijoj një familje, sepse kam qenë shumë i humbur, kam qenë shumë i lodhur, shumë i smur. Mirë po, Zoti është gjithçka, Zoti është forca e ime dhe jona. Zoti gjithçka ka bërë për mua, të mos më për shërimin tim dhe më ka bashkuar me një vojë shumë të mirë me bashkëshortin tim drejtën, ku falenderoj shumë këtë bashkëshortin tim. Edhe pikësori kam për 6000. Të ka ardhë një dritë në jetë, si duket në momentet kur ti nuk e prisje. Jo, më ka ardhë një yll i dritës, një yll i vërtet, një bashkëshort e vërtet, e cëla është shumë e dashur e hapur, është me familje, me mua, me prindin tim. Tani na doli të pjesa më e bukur, na trego pak si e njohur ti me bashkëshort, nga qënë dashuri me shikim të parë, ju ka njohur dikush? E kom të shënuar në ditarin tim të dashur, është shumë interesant pyetje me vend dhe me shumë vullnet ju përgjigji. Shkurt, unë të thash më herët sepse nëse njeriu lutet Zotit, duke u lutur njeriu, është duke biseduar me Atin, me Zotin ton. Ku për mua shpresë, o jetë, është pasuni Ati jonë qëllor. Pra, ati kam rënë dorë, Zotit
që të ma zgjerë fatin tim. Kështu që kam pas mundësi që të martohem apo të fillojm edhe me tjera vajza, po kjo ka qenë fati im. Dhe tashmë ju jeni të lumtur, keni krijuar familjen tuaj, keni plot 6 fëmijë. Nuk e di sa vjeç është më i vogli. Ona është 2 vjeçë e 6 muaj, Ona Vacar. Mashallah, gëzim i shtëpisë ajo. Me atë lumturojeni, luani. Po, faleminderit për Zotit. Jo, kam një familje shumë të shëndosh, të dashur, të gjithë. Tu jemi të busqeshur. Që mi mëngjes duke përshafu njënjë tjetër, mi mëngjesi, përshëndetin, mbromja. Na nuk shkojmë kur me fletë në gjumë, pa e thonë natër e mirë, se cilit femi, fëmija, mua, njënës, gjyshit, jemi shumë të hapër në mes vetë, jemi shumë të lidhën në nësë i familje. Ku në shtëpinë tonë, kur nuk mungën lutja, rozoria shajte, se na lutemi për familjet tonë, për njerëzit tonë, për ata që s'kan lutëm njërë për të tjere. Të kanë lidur akoma më shumë edhe me Zotin. Sigurisht, pas Zotin nuk mëjmë përgjohë me bon. Ajo është prima jonë, është jeta jonë për mendimin tim për flasë, une. Zotin Marian, në thamë që ti ke 6 fëmi, po për ti mbajtur ata do duhet që të bësh ndoshta edhe më shumë se një punë për t'i plotësuar gjitha nevojat. Ndërsa, ti, unë di që nuk e asë një dyqan fizik, ti punon pranë shtëpisë tënde. Ja del dot që me një profesion kaq modest, ti ta rrish, ti sigurosh jetesën, të ardhurat për të mbajtur familjen tënde të madhe, se konsiderohet e madhe me 6 antarë. Me 6 fëmi, më shumë se 6 antarë. Në shumë e vërtet. Une kam vullnet gjithmonë me plët dëshire vëdhe vullnet për nëj, Gjë një punë të të në filloj une, e filloj me ndimin e Zotit. Kam vullnet, e jam shumë kam shpres vullnet. Mu një dit në do këtë një orë, urse një javë në do këtë një dit. Dë më thonë, jam optimist shumë i madhë, e shumë shpresoj. Kam vullnet në punë, me gjithë se une, një jemi tratorë këna punë shumë këtë në fshatin të tënë, nëvoj ashtë e madhë për punëtorë, të gjithë në thrasë me punë unë punë fizike, Po qëfar punë fizike tjetër bënë, përveç kasetofon? Ta shumë, punojmë me drumë, me malë, punojmë kanalizimi, punojmë dërmëtari, punojmë me shpia që shtonë, lagomera, thera, luga, punë fshatare, punë bujkut, punojmë me bujësi, mirëmi me bujësi, mirëmi shumë. Të gjitha punët. Zoti Marian, ju pengonë gjishtrinë të gjymtuar për të bërë këto punë, se ndoshtë atë të kasetofonët duhet jesh shumë i detajuar në lëvizjet që bënë. Sa vështirësi të sjellë kjo gjë për të bërë punë krau? Po, sigurisht nga pengonë shumë. Gjatë jetësimi shumë me pengonë edhe syrinë, si dhe mësë ku të pëllojnë e për punë. Kam pas edhe një fatkesi vjetë në ndorë, që duke punuar, e më rëzupi 7 metrë dhe kam linduar cupin e krajt gjatë, legamentet e cupet, 4 legamentet i kam putë, edhe një ashtë të më kam qamë, unë jam operu që për muje 15 ditë, jam operu në spitalin e Royal Prishtinë, privat, jam riparuar, dhe i falendoj nga zemra spitalin Royal Prishtinë, E rëndësishme është që ju tashmë jeni në gjendje më të mirë shëndetësore dhe vazhdoni të punoni dhe të ndihni dhe pasionet tuaja, sepse unë di që ti ke shumë qefe edhe çiftelin dhe arrin të luash edhe në çiftelin. Prandaj e ka varur aty nga pas që duhet kushtojmë. Ne mezi po presim që ti të bësh një performancë në çiftelin, ndërkohë që edhe na tregon se si ka lindur ky pasion. Edhe çiftelin e kam nga një dojimi shumë i dashur. E kom edhe në fotografi këtu, e kom rritë fotografinë, më ka vdek, shumë në ka dosht e një pashka, qenë shumë i dosht, shumë i hopër me ne, edhe pejtina kam, edhe qëtidin e kam pejtina, e shumë e qëtidin e kam për zemër, unë i bi disa vegleve muzikor, i bi fyllit, i bi sharkis, violins ka pakës, edhe vegleve tjerë i bi ka pak, lehutës, i bi ka pak, a shumë nuk mundem, po, Me mundë si të na. Sa për pasion. Do të amarsh atë qiftelin që ke aty pas, të të gjojmë një herë duke luajtur në qiftelin? Unë i kam këto, dy i kam qiftelia, këta kam nga artisti, legenda, Fatmir Makolli, Prishtinë. Po, edhe ke zgjedhur, po, mirë, kemi motiv tjetër këtë të paktën. Po,
Po? E kam edhe një tjetër, edhe... Ta shtë i bim pak, e sa po? Po, po, pa tjetër. Zoti Marian. Bravo. Shumë melodi e bukur dhe ne të falenderojmë shumë për intervistën, për gjitha ato që na rrëfeve, që ndave me ne një pjesë të jetës tënde. Nuk na mbetet gjë tjetër veç se të përshëndesim dhe të urojmë sa më shumë fat me punën, me sukses dhe shëndet dhe të jeni gjithmonë ashtu të lumtur me atë familjen e madhe që vi keni krijuar. Faleminderit shumë edhe unë nga zemra, faleminderit shumë për këto të gjitha të cilat i poshtë dhe jam shumë një njës dhe falenderus në da jush. Faleminderit. Unë gjithashtu. Mirat, mirupafshim. Dhe ne tani do bëjmë një... Do puqen bashk në një duet të jashtëzakonshëm, dy këngëtar dhe muzikant të rallë, si që është Hektor Gjurgjali, 403 me Aleksandr Gjokën, dhe këndojnë këngën Index. Na kishte munguar kë prezantimi jot i këngës. A, sot qenke si redaktore. Pas pak.